Përshëndetje, sot do të përgatis mish të pjekur në furrë, mish që bëhet shumë i butë dhe shumë i shishëm. Vazhdojmë dhe e përgatisim recetën. Na duhet 1 kg mish. Mishi është i ndarë në fileta të holla. Parafërsisht, mishi është kështu si në video që po e shikoni, në këtë trashësi. Tani do të bëjmë marinadën. Në një enë unë po hedhë gjysëj, gjysë gote të çajit me vaj ose 60 ml vaj. Këtu do të shtojmë një lukë të mesme me veget, një lukë të çajit me biber të kuq, një lukë të çajit me kryp, erëzat të kombinuara, një lukë të mesme apo taco, këtu në Maqedoni mundeni me i gjetë, gjysë lukë e biber të zi, ose çfarë do lloj erëze. Pra, nëse nuk mund t'i gjeni këto erëzat taco, atëherë jashtoni një lukë të mesme me veget në vend të erëzave të përziera. Këto erëza vetëm se ja japin mishit një shije shumë të mirë, por që po them, në qoftë se gjeni mix erëza, atëherë do t'i shtoni ato mix erëzat pra këtu, pa marrë parasysh se çfarë lloj janë. Me këtë përbërje do ta marinoj mishin nga njëra anë dhe pastaj po e rrotullojmë nga ana tjetër që në të dyja anët pra të lyhet mishi mirë dhe të marinohet. Kështu si që po e shikoni në video. Tash prap do t'a lyhej mishin edhe nga ana e tjetër. Dhe kështu si që është, mishin do t'a mbuloj me foli, najlon foli, dhe do t'a lë me qëndru në frigorifer për 2 orë, ose edhe më shumë, pra bëhet edhe më i mirë nëse e lëni kështu të marinohet. Mbas 2 ore, mishin do t'a vendosim në furrë për t'a pjekur. Mbas 2 ore, tani do të shtojmë një gotë me qumsht. Qumshtin ja shtoj, për arsye se mishi bëhet shumë i butë. Qumshti nuk e le mishin me u tha, dhe kështu mishi do të pjeket shumë mirë. Për pos qumshtit, unë do t'i shtoj edhe gjalp ose margaren, sepse kjo e mban gjithashtu mishin të but. Kështu gjithsej, në total do të shtoj 50 gram gjalp apo margaren. Kështu do t'a përzim pak me lukë, që qumshti të depërtoj edhe në pjesën e poshme të mishit, pra në tepsi, që mishi të pjeket shumë mirë. Mos keni frikë se në këtë mënyrë nëse përgatisni mishin as nuk do t'ju digjet as pak. Unë kështu siç është, do ta mbuloj me foli alumine dhe do ta fus në furrë që të piqet parafërsisht 2 orë e 10 minuta. Kështu, pasi ka kaluar 2 orë e 10 minuta, do ta kontrolloni mishin a është të pjekur ose jo, sepse jo gjithë mishrat mund të piqen në të njëjtën orar, pra në të njëjtën kohë. Kështu që ju e kontrolloni nëse mishi është pjekur ose jo. Nëse nuk është pjekur e leni më shumë, nëse është pjekur, atëherë unë do t'ja heki folinë aluminit dhe tani do t'a lyej pak me këtë lëngun që e kalshu mishi mbi dhe do t'a fus në furrë. Vetëm 5 minuta që të merë një ngjyrë pak më të theksuar dhe pastaj do t'a heki nga fura. Vetëm 5 minuta në temperatur 200 grad pa foli alumini, kështu do t'a shti dhe do t'a pjeki mishin. Besoni që nëse e përgatitin në këtë formë, mishi do të bëhet shumë i mirë. Tani për 5 minuta në furë kështu pa foli alumini dhe pastaj mundemi mishin me servu. Mishi tani është gati, sapo e kemi hjekur nga fura dhe ka pamje jashtëzakonisht të mirë. Mishin tani unë do ta servoj në një pjatë dhe do ta shikojmë se si është të pjekur. Vazhdojmë me servimin. Tani mishi është gati. Unë do ta provoj se a është pjekur apo jo dhe si ka dal, të shikojmë tani. Është bërë shumë i mirë. Mundeni me shikua dhe vetë,
se sa i mirë është bërë i butë dhe gjithashtu edhe shija nuk do të mungoj as pak. Shikone tani, pra se sa i butë që është, se si po ndohet kaq lehtë, pra. Mos e lëni pa e provuar këtë recetë sepse ja vlen. Kjo ishte edhe receta ime e radhës. Deri në recetën tjetër, mirë mbetëshe.